të vazhdoj me recetën tjetër, me recetën e tretë. Ne prezanto Albana që të arrim në kohë për ta mbaruar. Djath në tavë. Djath në tavë. Djath i bardh është ky, ose fërges me djath. Fërges me djath, djath i bardh, ne shohim edhe në ekran fërgesën. Fërges që e duam shumë, me thon drejtën Tironcit. E thash vetë shpejt e thash. Tavat, i kam thënë gjithmonë, janë gjërat më të kollajta, më ekonomike dhe më të shpejta. Nuk kanë shpenzim. Prandaj edhe kjo vjen, me që është kjo periudhë e nxehtë, me që është kjo periudhë e nxehtë, unë vendosa të bëj këtë tavë. Janë tavat, e kalojmë që më duke nikë, janë tavat që gjithmonë jemi rritur me këtë lloj tavash. Me të drejtën jemi rritur me këtë lloj tavash. Një drekë shfaq shpejt, bënim nonat një oriz, shpejt e shpejt një pilaf, dikush e bënte me domate që t'ishte pak më e lëngshme. Po çfarë? Po që ja kalon të rizotës, qa rizotë? Ja kalon të rizotës. E themi rizotë, ja kalon të rizotës. Edhe pak djath aty, kos, gjëra kështu me zemër të gjitha. Këto gjëra të vogla, këto gjëra të vogla që bëjnë diferencën, ja shije, japin shijen. Atëre, për fërgesën me djath, do t'i ndihmojmë edhe njëherë me produktet se çfarë ju duhet. Regjia e paraqiti në ekran për të sistemuar gjitha me radhë, po ka miellin, ka miell të bardhë dhe miell misri. Krip, piper, krip jo sepse ka djathi, falni. Nuk do të shtojmë krip, piper të kuq dhe piper të zi, pak hudhër, vaj, gjalpin, dy llojet e miellit, miell gruri, miell misri dhe djathi i bardhë. E nisa kështu nga fundi fërgesën me djath. Ne kemi lyer sopat e djathit të bardhë në miell, i kemi pudrosur me miell dhe i kemi skuqur në pak gjalp. Bën të vështirën. Duhet të jenë pak të kujdesshme për ngjitjen sepse ka tendencën që djathi të ngjitet. Çfarë ndodh? Do them me këtë gjë. Nëse djathi është i butë, i butë do thotë që është i freskët, normalisht që ngjit. Por ne nuk na prish punë ngjitja fare, nuk na prish punë, se çfarë bëjmë? Këtë pjesën këtu unë e heq, nuk është i ngjitur, por shkëputet. Normalisht shkëputet dhe por në tav, ajo pjesa që vërtet ne na duket që ngjit, ajo është më e mira. Këtu, unë këtu e largoj pak nga nxehtësia, sepse nëse e lë barut, çfarë bëj? Shtoj pak vaj. Më duhet, kjo e zeza e kësaj, kjo e zeza nuk është e zeza, është djathi, dhe djathi normalisht kur është kremoz, dihet që shtoj miellin e misrit. Pra sa i bjen? I bjen një lukë gjelle për person. Por ja që unë do t'i vendosë edhe pak gjalpë, këtë gjalpi është... Ti prerëm dhe mbande këshu si pak më pra, delikate, kremoze ato. Kani po t'ishim në një ambient këshu të a, për që të thoshim, e do robi pak gjalpë, tja kjo është. Tani që është dhe vapë në fakt, me gjitha të kjo do t'jetë shoqëruse recetave të tjera, këshu që ne jemi të lirë të konsumojmë të gjitha gatimet, gjitha ushqimet, duke e moderuar masën e tyre. Pra nëse ne jemi të kujdesshëm me sasinë që konsumojmë, le të ketë dhe yndyrë dhe sheqer dhe kri, po mjafton që të mos e teprojmë me masën. Pra shtove tani tekstit dhe gjalpi, shtove miellin e misrit dhe do të vijosh me... Do të marrim ngjyrë, duke të marrim ngjyrë, aty kam hudrën, edhe miellin e heqim, vetëm të dyja lëm. Okej, mi jap mua të gjitha. Pra, derisa të marrja atë ngjyrën, çfarë duke marrë ngjyrën, të gjithë aromat çlirohen, të shtash tek majaja që aktivizohet. Këtu do të shtoj, kam ujin e vakët. Ja, kam ujin e vakët. Dhe kuj këtu do të shtoj hudrën, normalisht do të shtoj piperin, e kaloj këtu, pra, asë njëherë, ne nuk në kap paniku në guzhin, gjithmonë e them për ambisat e reja, gjithmonë e them për ambisat e reja. Të da vendosësh në tavë? E largojmë pak, të kajo tava që unë kam aty, qëpar, shtoj spec të kuqë. Shtoj spec të kuqë, spec të kuqë, si pas preferendus, por që duhet jetë e kuqe. Sërisht, e lë në nxehtësi, duhet të keni kujdes diçka, nuk duhet jetë masa e trash. Pra masa e trash nuk duhet jetë. Gjë që mua më merë, të paktën një litër ujë, në tre lukë gjellet, miell misri që unë shtova, mua më merë një litër ujë. Sepse dihet që bëhet më trash. Mielli është që trash gjellën, e kemi thënë. Në salca, bëhet trashja. Dhe nëse ne duam që ta trashim, çfarë bëjmë? Vendosim miellin, vendosim vajin dhe ne jemi shumë të sigurt që çfarë? Që ne nuk na
Ja, këtu. Pra besoj se më shpejt, më një fërgjesë shpejt dhe ja që do shtojmë djathtë. Padyshim do të jetë shumë e shijshme. Ja, normalisht do ta kaloj në këtë pjesën këtu. Pra janë disa që ne nuk mundi kapim dot me pirun këto. Përfundoi fërgjesa, do të qëndroj edhe pak sa të mpikset në këtu dhe pak fare ne do ta fusim në furrë. Shumë pak.